E hëna pas pashkëve ortodokse, tashmë pushim zyrtar, ka patur në plazhin e Durrësit atmosferën e një fundjave. Moti i ngrohtë dhe ajri i pastër kanë qenë faktorët kryesorë që kanë tërhequr përsëri Durrësakët drejt këtij destinacioni të pashmangshëm Shplodhës. Por pavarësisht frekuentimeve të shpeshta, qytetarët tregojnë kritik me situatën e këtij plazhi. Ata thonë se në shumë pjesë të plazhit janë të dukshme gjurmët e aksionit të fundit të prishjes së objekteve pa leje, aksioni i cili ka bërë që grumbulli inertësh të jenë akoma të pranishme. Gjithashtu, qytetarët nuk ngurojnë të kritikojnë edhe menaxhimin që pushteti vendor po i bën pjesës më të bukur të Durrësit, duke lënë plazhin në shumë zona të tij të papastër, të pagjelbëruar dhe të pandrequar. Plazhi i Durrësit fillim sezoni ka filluar një përmirësim i situatës me pastrimin. Kurse pjesa tjetër për sa i përket atyre prishje që njerëzit menduan se diçka do të bësh, kjo ishte një lëvizje formale. Pra ka ende mbeturinë inerte që prishin imazhin e plazhit. Ata po i marrin dashin nga banesat e tyre të prishura dikur dhe po i hedhin në rer, kiti i marri shteti se vetë nuk mundi shojnë në vendin ku e kanë destinacionin e tyre. Dhe kjo është punë e pamjaftueshme organeve të cilat paguajnë për ditë nga taksa paguesit. Ata bëjnë sikur nuk i shikojnë dhe ata bëjnë sikur punojnë të dy palët. Ka mundësi që të dinin për ditë më mirë bëni. Se kesh një kontrollit shumë mat nga ana juaj. Për këtë punë. Në syrin tuaj si qytetar, çfarë nuk shkon këtu në plazh? Po sot duket bukur, është mirë. Sa nesër do vërtetohet se si është. Nesër vërtet kur të mbushet. Se sot ja, lirë, xhiro, qef, vërtet. Tani për momentin, si më duket mua është shumë dobët. Pa pastërti gjitha, një ka. Duhet më shumë pun nga bashkia, nga vazhvizhdako, po si duket shumë pakava. Vetëm 3 javë e ndajnë Durrësin nga çelja zyrtare e sezonit verë 2015 dhe koha është shumë e shkurtër për të përmirësuar faktorët negativ të cilat bëhen publike nga zëri i qytetarëve.